është i vetmi autobus që i u rikthye peronove. E njëjtë si ky nuk vepruan edhe të tjerët, ani pse kishin të lejuar të qarkullojnë. Shumica e linjave ndërurbane nuk erdhen. Mungon Peja, mungon Gjakova, mungon Drenosi, Skenderaj dhe linja tjera. Këta nuk punuan nga se thonë se përshka këtë kufizimit të levizjes nuk do të kenë utar. Nëse një shtetari duhet nga Prizreni për marrë në Prishtin 2 orë, atëherë koha rregull të tij për lëvizje përfundon dhe qytetari atëherë duhet arrestohet nga policia nëse haset në rrugë. Hallit për komunat e larta nuk mund të bëjnë zgjidhje, por për ata që kanë leje nga puna e tyre apo për ata që mund t'ia dalin me orarin e përcaktuar në Ministrinë e Infrastrukturës, po planifikojnë që për 2 javët në vijim të përpilohet një orar me të paktën një linjë në ditë vajtje ardhje nga çdo komunë. Për çdo anë të Kosovës të ketë një orar të përshtatshëm për të gjithë në mënyrë që të lëvizin me rend ose të lëvizin me themi në bazë të një orari. Por kompanitë që do të operojnë duhet të përmbahen rregullave. Maska është obligative gjithmonë dhe gjithmonë në një set ulësesh duhet të jetë një oftar. Ata që do të punojnë këtë do të bëjnë me 50% të kapaciteteve, përshka thonë se do të ju shkaktoj humbje. Me gjithë këtë, deklarohen se në asnjë mënyrë nuk do të ketë rritje të çmimit të biletave. E që të mos falimentojnë, kërkojnë që të subvencionohen nga qeveria, gjë të cilën në ministri thanë se janë duke diskutuar me dikasterin e financave.